Me rritjen sërish të temperaturave, edhe 15 ditë i dytë i muajit gusht po shoqërohet me një fluks të madhpushuesish në plazhet e Bregdetit të Lezhës. Shëngjini vijon të mbetet destinacioni i preferuar turistik për shqiptarët e Kosovës, të cilët përbëjnë mbi 60% të numrit të përgjithshëm të pushuesve në këtë plazh. Ata shprehen të kënaqur për plazhin, pishinat, ushqimin cilësor dhe kushtet e akomodimit. Po kalojmë shumë mirë, kushtet janë shumë të mira, plazhi është shumë i mirë. Pisinat janë shumë të mira, ushqimi është gjithçka është në rregull këto. Shpresoj që kena me kalu deri në fund, qysh po kalojna edhe fillimin e këtyre ditëve. Na jemi nga Kosova, jemi si vetë për pushim në Shqipëri, kaloj mirë shumë, është dhënë që na adhurojmë shumë, është atmosfera mirë, kushtet janë mira. Me gjithë se kaloj gjysma muajit gusht, fluksi i pushuesve e turistëve të huaj në plazhin e Bregdetit të Shëngjinit sa vjen dhe porritet. Ata mbeten të kënaqur me gjithë çfarë u afrohet në këtë plazh dhe gjithnjë, edhe pushuesit që vinë për herë të parë, largohen prej tij me dëshirën për t'u rikthyer sërish.